Ana Maria dhe Florian vinë nga mënyhu i Gjermanisë për herë të dytë në Shqipëri. Pothuajse çdo turist që viziton qytetin e Kuksit bën edhe ndalesë në muzeun e Radio Kuksit. It's the second time for us here in Albania and we like it. Është hera e dytë për ne këtu në Shqipëri. Ne qëndruam në Kukës për 4-5 ditë. Njerëzit janë shumë miqësorë dhe ushqimi është shumë i shijshëm. Yeah, we received a little nice tour. Këtu në muzeun e radios morëm një tur në gjuhën gjermane. Është shumë interesante e gjithë historia këtu. Mësuam edhe për luftën e Kosovës. We had interesting facts about the city here. At all in Kukës and we met some really nice. Kaluam rastësisht këtu dhe lexuam Radio Kuksi dhe vendosëm ta vizitonim. Muzeu qen ka shumë i bukur, nuk e dija që ekzistonte një gjë e tillë. Vitin e kaluar kemi qenë në Stinën e Verës në plazhet e Shqipërisë, ndërsa këtë vit vendosëm të vim në Vjeshtë. Është shumë interesant ky muze, pasi një gjë që më pëlqeu para se të vija në Kukës ishte historia që ka. Një event i cili ka pasur shumë ndryshime dhe këtu po shikoj disa faza të historisë së qytetit. Muzeu i Radio Kuksit vit pas viti ka interes nga vizitorë të shumtë si vendas ashtu edhe të huaj.